Presidenti Biden vendosi sot zyrtarisht luftimin e korrupsionit si një interes thelbësor i sigurisë kombëtare të SHBA-s, kështu shprehet ambasadori amerikan Yuri Kim. Përmes një postimi në Twitter, Kim ka ngritur këmbanat e alarmit për peshqit e mëdhenjë të vegjël, teksa nënvizon se SHBA do të ndërmarrë më shumë hapa për të kërkuar llogarinë ndaj individëve të korruptuar, organizatave kriminale, transnacionale dhe të tjerëve. Sipas krye diplomates amerikane, hapat e tjera përfshin forcimin dhe ndërtimin e sanksioneve antikorrupsion. Presidenti Biden vendosi sot zyrtarisht luftimin e korrupsionit si një interes thelbësor i sigurisë kombëtare të SHBA-s. Prandaj, qeveria e SHBA-s do të ndërmarrë më shumë hapa për të kërkuar llogari ndaj individëve të korruptuar, organizatave kriminale transnacionale dhe të tjerëve. Hapat do të përfshin forcimin dhe ndërtimin e sanksioneve antikorrupsion të synuara, forcimin e veprimit të zbatimit të ligjit dhe rritjen e mbështetjes për shoqërinë civile, mediat, organet shtetërore dhe lokale, partnerët ndërkombëtar dhe aktorët e tjerë të mbikëqyrjes dhe llogaridhënies, shkruan Kim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.